Në orët e para të mëngjesit të së hënës, një telefonat në redaksinë e televizionit Adrianet, bëndë me dije se gërmimet për zgjerimin e trotuarit në afërsi të forumit Bizantin, kanë zirë në dritë konturët e një objekti. Duke vlerësuar më vëmendje këtë telefonat, pasi banon në një qytet që është me shkallë të lartë ndjeshmërie për ruajtjen e vlerëve arkeologjike, të cilët janë dëmtuar masivisht në vitet e tranzicionit, dërguam ekipin e xhirimit dhe fiksuam këtë pamje. Nga xhirimet dhe bisedat me punonjësit aty afër, mësuam se dyshohet se objekti masiv, rreth 6 metra gjatësi, mund të jetë pjesë fragmentare e ndonjë bunkeri, pa specifikuar nëse është bunkeri i periudhës së luftës ose i viteve të socializmit. Megjithatë, duke u nisur nga fakti se në periudhën e fundit, kur është shtruar rruga dhe është spostuar për lirimin e sheshit bizantin, ish shkolla 10 korriku. Pra kur dhe bunkeret gëzoni status të veçantë dhe ishe vështirë që të mbuloheshin me dhe në atë periudhë. Shumë vetë kanë shprehur mendimin se mund të jetë fragment bunkeri që i përket periudhës së luftrave të kaluara, sidoqoftë me gërmimet e deritanishme, me sa duket po fillon dhe arkeologjia e bunkerëve në Durrës, të cilët në Durrës kanë qenë me shumicë si qytet bregdetar i Buzës së Ujit. Gjithsesi duhet vlerësuar vëmendja e qytetarëve që janë të shqetësuar për fatin e vlerave arkeologjike mirëveçare që flenë në tokë.